Cercavo un mare calmo e ho trovato te. Col vento così forte, non dirmi buonanotte, soltanto per stasera. Amore capoeira, che scesso in una piena, come in una favela. Bravo Cotaia! Bravo Nio! Bravo Nio! Samano, Derisa ta ishte i mbylli më. Punë është në punë sepse ka shumë që po ishin vetë. Me disë doli mbi kompetencat e komisionit mbikëqyrjes. Ndihni pak jo kujtojmë çka transmetuam dje. Drejtoreshën, si e kishte emrin Janina apo Jacqueline, si e kishte? Janina. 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 Po se e kam këtu. Ti panësit. Atonde, s'il vous plaît. Oh, ishi se apo Janina Dapi. Oh yeah. Janina, ndiqe. Le Janine. Jam Elisabeta Gjoka. Në 2015-ën jam emëruar nga Këshilli Mbikëqyrës Specialiste Auditi. Në datën 34/2018, me ardhjën e drejtoreshës së re, rikonfirmohem si Specialiste Auditi. Në datën 8/6, drejtoresha Janina Dapi ka firmosur një njoftim ku më lajmëron që duhet të shkëpus marrëdhëniet e punës pa motivacion. Dy ditë rresht kam kërkuar takim dhe nuk më ka pritur. A ka mundësi që në pak drejtoreshës? Vajtat e burimet njërzore. Pra dhe dhe komisioni, do të njohë për të njimet e tuat. Paracitem të komisioni disiplinës. Nuk është ka shkap ligjor, po të jemi, sepse pas e do ishim në një gjirë tjetër, do ishim në një nën tjetër të kodit punës, do ishim në gjirë në shkap dhe të arsushme, nuk ka shkap ligjor. Kush është motivacioni? Gjire një kontrate, do të dhe për pa motivacion konkret. Po mi bra. Tjetër të ketë një motivacion për njësit e kontrata. Jo zojnë, sepse ne 124, në qëllë se do të citojmë, thot. Zgjidhja njoftohet me shkrim brënda fati 28 orë deri në një javë të takimit. Në njoftimin me shkrim, pun dhënësi përcakton arsyet e zgjidhjes së kontratës, së cila lidhe me shkaqet të tila si aftësia, sjellja e punëmarrësit, si dhe kërkesa operacionale e ndërmarrjes. Po pra, dhe komisioni referon shtatëve zgjidhjes marrëveshjes. Nuk ka shkaqe. Si jeni referuar nenit 124, procedura e zgjidhjes së kontratës së punës nga pundhënësi, kur nuk e zbatoni. Atëherë zonj, mund të vini dhe të sqaroni për gjitha të kërkesat që ju keni. Mirpo, çfarë ndodhi? Drejtoresha e institucioni, zonja Janina Dapi, ja mbathi vrapit. Janina Zandapi. Teta gazetare nga emisioni Stop. Tani nuk është korrekte se ne biseduam bashkë. Jemi shumë më shumë, po unë jam mbledhjet e bashkisë jeni. Tani nuk është korrekte kjo, që ti të mlesh mua takimin dhe pastaj të dalësh unë të të kap në rrugë. Është takimi pa përgjeshëm tani në këtë moment. Zonjë, vetë më thatë që po ju presë të këzyra. Zonjë, ju thash për presë... E kam të inqizuar telefonatën? Më prisni se do vite zyra. Kush është motivacioni? Sepse jeni referuar një neni, neni 124, është thot duhet gjesh një shkak. Kush është shkaku? Do të rrap shkaku, zonjë, vini në zyrë dhe meri një shkakun. Për juve s'jeni? Po më prisni se do kthehem në zyrë. Jemi në shkelje sepse kemi një nen që jeni referuar që juve nuk e keni zbatuar. Komisioni disiplinës nuk ka shkak. Shumë dakord, mund ta shkoni te ankimoni në gjykatë. Nëse qytetaria shkon në gjykatë dhe ankimon këtë vendim, do t'i fusësh nga xhepi joti gjithë këto lekët apo nga taksa paguesit? E gatshme ti t'i nxjerrësh nga xhepi jot? Po mund të vazhdoj në mbledhje ndërkohë që unë them? Duke qenë se sot erdhi emisioni Stop, ndryshe nga herët e tjera, drejtoresha e këtij institucioni, zonja Dapi, ka urdhëruar që punonjësit të mos e bëjnë as pushimin e drekës. Ora është 12:08. Në orën 12 deri në 12:30, kjo ndërmarrje ka pushimin. Anullohet edhe pushimi për rast emergjencë. Do vit, 12, 12 e gjysëm ne kemi pushimin e drekës dhe sot ma nuk ma kanë që ta bëjmë të pushim. Sepse kemi të nëmësuar rastin. U desh një javë që drejtoreshat gjente motivin për shkëputin e marrëdhënieve të punës, i cili konsiston në mos plotësimin e kritereve të punësimit të parashikuara në nenin 11 të ligjit 114/2015 për auditin e brendshëm në sektorin publik. Një pyetje kam për drejtoreshën. Nëse unë nuk i plotësoja këto kritere, pse u rikonfirmova në atë pozicion pune në datën 34/2018? Hajde pra, Janinës Qipanës sytë e sigurisht kompetencë për gjithën kësaj, është bashkia.
sigurisht titullari kryesor i kësaj bashkie është Lali Eri, që sot ka qasjen time më të ëmbël se kur. Lali Eri, ke fat që sot jam një njerëz shumë i dashur me ty, intelektual. Nuk do të bije pre e asnjë lloj provokimi tëndin, por jo shumë gjatë. Dijeni pak me vëmendje. Ju pas kërkëshin provokuar. You wrong, tha. Do ta kërkosh Vlorën Admiral, pas ke për ta gjetur. Do digjet kë baza e pasalimat. Qa i ke bo vetën? Dije pak me vëmendje. Usa e që në fakt, me, shtyp me i buburezu qa i ke bo vetën. Me shumë të drejt, me shumë të drejt, gazetarës Odeta, Gjevori, i tha që nuk e di Lali se ka 6.000 punëtorë atje. Sigurisht. Mos qiti një shkresë, do të shikoj dhe do të bëjë dhe do të që njësë. Gjamadani, djeri, se kemi kërkuar që të dijem atë 6.000 punëtorëve, por këto lajme që dalin shumë, meri vesh për plak se nuk është një... I ka morë vesh minon për hajtë bo. Amon, qa duhet bëj presidenti i Kinës që ka 1.600.000 banorë? Dini pak e a kinë e një që ta! Just bring me a letter, you know what I mean? Yes, yes, here's the paper. Just a mail, just a mail. Dini pak! Pas rastit të transmituar në emisionin Stop me zë dhe figurë, përsa i përket arbitraritetit të drejtoreshës Zhanina Dapi të ndërmarrjes së trajtim studentit nr. 2, Karshi, specialistes të auditit, ku e kishte shkarkuar pa motivacion, gjithashtu dhe sjelljes së saj përsa i përket ngujimit në pushimin e drekës të gjithë punonjësve të asaj ndërmarrje, sot jemi drejtuar Bashkisë së Tiranës, institucion ky i cili ka në varësi të ndërmarrje për të marrë një përgjigje se çfar do të bëhet me rastin në fjalë. Pas i vumë në djenje, stafin e kryetar të bashkisë së Tiranës, lidhur me këtë rast, prisë një përgjigje, por nga mëngjesi. Dirë më tani, nuk e morëm këtë përgjigje. Por, çfar ndodhi? Rastësia është mbreti botës. Na de, vetë kryetari i bashkisë. Më sill një kërkesë që ta zbuloj, si ta dion çka bën një staf në 6000 veta staf. Dhe po të them, kam mjoftuar Renato Dalimi, kryetarin tuaj, kam mjoftuar Denisin, kam mjoftuar të gjithë. Por me respekt, se shumica nuk rrin. Nuk po trim me respekt. Dhe lutem, nuk më thënë një përgjigje. Si po të informuam? Nuk e di. Sa më të ngujoj për pushimin e drekës. Po nuk e di. Do ta zbuloj. Unë do ta zbuloj. Unë do ta zbuloj. Dhe do të marr përgjigje. Por në këtë moment, më kap të shkallën. Dhe më thuar, një nga 6.000 punonjësit e bashkisë ka bërë këtë. Më lërta verifiko, dhe do të them. Nëse dikush ka bërë fare, do mbaj përgjegjësi. Bukur! Nuk i heq as një presin, sa që tha Lali Eri. Lali, o Lali! Ka Lali ishti, ka Lali qa. Baroj për të vdes, ha? We love you so much. Atere, mirë po, në gjithë të histori, afroni vajza që ta kuptoni qartë dhe pasë, sepse shumë prej jush, urdhëron, mori Lali mbyllë. Lali, të lutem të që në lesë kemi punë. Atëherë, që të kuptoni se jeni akoma treja, gjitha që dalin që flasin me duar, me këmbë, jo vetëm Lali, gjitha lalët ku janë, ministra qeverisë, më thënë, ka një qasje tjetër nga realiteti. Po pëlqen gjua që ka. Këtë e bën kështu thjesht për të dukur, sepse para ca kohë Lali erdhi gazetarja tjetër, Gena Haxhiu, e ka ndaluar për një ankesin qytetari, për kioskën që ne bëm. Marim mend kioskën që në kodën e ja kishin... Pra, 6.000 ka ankesa parë, 6.000 ka ankesa 2.000 punëtorë. Sa më shumë i qonë ankesa tja që më shumë i shtohen punëtorët? Ka ngaluar vetëm 2 muaj, me gjithë se ja shfarë dole ligjin të vëndë. Dhe s'ku nga ledzohet letra. Dhe s'na kënë këtë të shumë për hap dhëtë, se këto letra që s'ledzohen për i kodë gjatë, kur e hap prishë të shkrimin. Dijeni pak, Lali Eri, që ka për para, dhe më thënë që i thamë, Lali, tha do i formon dhe ju këthirë përgjigje. Qif që ka dytë, ka një përgjigje ngritë letra? Lali, Lali, jo, Lali Eri, jo, nuk ka, nuk ka. Atë letër, asë nuk e ka parë, asë ja ka që njëri, se nuk jam mamë, ndërë të jemi, ja që kush. Ua, po pëse, aty ka, me ndërja, që kemi me ndërë, ndi? Po, të paf, të aftë, të këtë vendu ishte bobë, janë fut. Që si në salë, se përmëndi pafësin. Jo, me ndërët. Dijë e pak. Dijë e pak. Lali Eri e di që ndoshta nuk është momenti më i përshtatshëm, po ishte e vetmja mënyrë që t'ju të lutem, përderisa më dha leje. Ideja është e tillë, besoj se më jepun jam Gena Haxhiu, gazetare e emisionit Stop. Pra redaksisë e emisionit tonë është ankuar Kujtim Zani, që shumë vite më përpara, që ku ka qenë Lali Rama në bashki, ka pasur një kiosk. Me ndrimin e kryetarëve të bashkisë e kanë lëvizur, e ka të hipotekuar, i ka me gjithë dokumentat. Kujtim Zani, do ta verifikoj se kam, nga kam më shumë se 2 muaj, kam më shumë se 2 muaj që kërkesa pranë bashkisë tuaj po flë, kupton? Do ta verifikoj se sa ditë mund të të vi. Për sa mund të. Dgjoj, unë gjithë ndoj ta me shumë respekt pas një sherri me njerëz që kishin qenë teatër, flisnin për teatrin. Sa ma the, unë do ta verifikoj. Faleminderit. Bukur. Atëherë, gjithsesi,
Ne do të jemi këtu për të pritur përgjigjen e Bashkisë së Tiranës në rast të djalirit. Të dikasteri që është në varësi ndërmarrje shtetërore numër 2 çka ka. Dali. Se po na haku rrizi, dëgjoj. Mos sa. Ti nuk ka kalu nga kesa parë. Do kemi dy përgjigje dy, do të sjellim vështirësi. Shtatori që vjen, shtatori i parë deri në Sajmiri, unë Sajmiri, u luaj shak e kodën e gjetë e vjeçar, do na vi përgjigja kësaj të parës. E të parë, pastaj u në ose dytës. E iki personde. Natën e mirë, përshëndetje, shihemi. Siç e thot Dalieri, shihemi shumë shpejt. Që të gjithë, po të asikosh duhet i ka duar si eskavator. Shumë shpejt, do punojmë digin, Bob Ndërtusi. Alo. Po Tarallaku! Po të sepa i përgjigje, zemra. Se i përgjigje. Tora, tora. Ami zemra. Zemra. E, natën e mirë përshëndetje. Natën e mirë dashurish. Alesja, Pami dhe Oni. Shkjau, bugur. I thrasim, vajza. I thrasim. Ono ti ishe u në Brazili sot, dhe? Brazili është kampion. Brazil. Ajde, e sa ty, triti! Gati, triti. Me gjestit e lalirin, mund të bëni një sekund, mund të bëni një pas, ashtu si që dini ju, se mund të jenë dhe finale, Spanja me Brazilin, me topin, ku e keni topin? Këto pasat e vogla që bëni ju. Fort, fort, fort dhe bugur, hajde. E sa ty, o, Brazilo! Ajde, a gëll, bravo! Yes, Igu, hajde, okej. Igu, u thyn studio. Qaka? Po lua lesja futbol? Po lua lesja futbol. Ti nuk e di, po t'ja 4 palate në vlorë për lesjes e ka t'ja. Janë shumë burë. O, zonja dalë në dishi i këmëtëja, për qëfë se do me shenë palate një këtë këtë gocë me topin dorë. Oke. Nuk mësën do t'a morim partizane. A, me pra, një këtë më? Jo, partizane, do t'a marim martiliere. Qo dhe triti? O, që frike. O, të zonë se në shpëtuam. Da si një ca helmeta,